Bashkialesh po tregon vëmendje në mbrojtje në shtimin e sipërfaqeve pijore me mbjellje të reja, duke ndërhyrë në zona të zhveshura kodrinore e me risk për sa i takon problemeve erozive. Në muajin dhjetor të pëllëzimeve, punojës të drejtorisë së bujqësisë në bashkëpunim me njësitë administrative, po punojnë një herësh në disa objekte për mbjelljen e fidanëve pijorë, si pishë zezë, pishë butë, akacje dhe shegë. Fshati Plan, me kurorën si për ti, ishte objekti i pëllëzimeve të reja. Ka parë nga afër punën që po bëhet këtu kryetari i bashkisë Pierin Ndreu, i cili ka treguar vëmendje në mbështetjen e projekteve që lidhen me mbrojtjen e pasurisë pijore dhe shtimin e sipërfaqeve të reja. Drejtori i bujqësisë Nikolin Prendi u shpresë me kalimin e pyjeve në pronësitë të bashkisë, përmirësimet janë të ndjeshme, si në drejtim të mbrojtjes nga zjarret, prerjet e kundralishme dhe shtimi sipërfaqeve mbjellje të reja, ku vetëm këtë sezon po mbillen 7300 fidan pyjor. Me kalimin e pyjeve në pronësitë të bashkisë, normalisht që përmirësimet janë të ndjeshme, si në drejtim të ruajtjes, mbrojtjes nga dëmtimet, prerjet e paligjshme, dëmtimet nga zjarret. Por krahas kësaj, Bashkia Lezhë po bën një punë të mirë të vitet e fundit në drejtim të shtimit sipërfaqeve të gjelbërta në gjitha njësitë administrative. Këtë vit, me fondet e bashkisë, kemi ndërhyrë në mbjelljet në gjitha njësitë administrative. Aktualisht sot, në këtë moment, po punohet për mbjelljen në kurorën e gjelbër në plan, po mbjelljen në drur dekorativ fidan të tipit pish e egrë dhe pish e but, rrëth 800 fidan. Normalisht procesi vazhdojnë, sepse jemi në periudhën dhe më thane dur, muaj dhjetor është muaj pëllëzimit. Do të ashtrim të proces në gjitha njësit administrative, do vazhdojnë me njësin e Kalmetit, njësin Blinisht, njësin Shëngjin, dhe shpresojmë që vitin në vijim, e fondin në dispozicion të përmirësimit të sipërfaqes të gjelbërta të vijnë në rritje. Përgjegjësi i sektorit të pyjeve pan drejtorisë bujqësisë Artan Palushi flet për punën që po bëhet në mbjelljen e fidanëve pijor me akacje në zonën e Kreshtës pranë rrugës së Ungrejt, ku ka patur rritje masive të dherave në një segment të këtij aksi. Ndodhemi në objektin e pëllëzimit të i cili ndodhet gjendet në rrugën e Kreshtës, përkatësisht rruga auto që lidh njësinë administrative Kalmet me njësinë administrative Ungrejt. Është evidentuar ky objekt pëllëzimi pikërisht sepse në këtë zonë ka probleme me rrëshitjet e tokës, erozionin e theksuar dhe vite më parë ka patur rrëshitje të gjithë trupit të rrugës. Ndërhyrja jonë parashikon stabilizimin e tokës nëpërmjet fidanave, të cilët duke u zhvilluar aty me sistemin rrënjor të tyre bëjnë bërthimin e tokës dhe do të frenohet rrëshqitja dhe problemet e tjera erozive. Në objektin e pëllëzimit që po pëllëzohet me akacje, janë dy objekte në fakt, njërin në Troshan dhe tjetrin në rrugën e Kreshtës. Në total është parashikuar të mbjellin 2500 fidan akacje. Pra në rrugën e Kreshtës rreth 1800 fidan dhe diferenca prej 800 fidanësh do mbjellet në objektin e pëllëzimit në Troshan. Administratori njësi Zajmen Gjeriq Malshi bën të ditur se gjatë muajit të pëllëzimeve për krah punojësve të drejtorisë së bujqësisë janë përfshirë dhe banorët e fshatrave me synim sensibilizimin e komunitetit me kujdesin që duhet treguar për mbrojtjen e pasurisë pijore. I kemi kushtuar vëmendje që në këtë aktivitet përveç punojësve të drejtorisë së bujqësisë, të pyjeve, të jenë edhe banorët e fshatit, pasi ata duke marrë pjesë, qenë pjesëmarrës në këtë aktivitet, mendojmë që rrugëtja atyre në perspektivë do t'jetë shumë më mirë. Bashkia Lezhë po punon për zbatimin e projekteve të pëllëzimit në gjithë njësitë administrative me synim shtimin e sipërfaqeve pijore si një ndër faktorët kryesorë në parandalimin e fenomenit eroziv, sigurimin e një mjedisi e klimet të shëndetshme dhe një jetë më cilësore në komunitet.